Resistja Alexandria Ocasio-Cortez ka marrë vëmendjen e komunitetit shqiptar në New York pasi u bë pjesë e një valleje tradicionale shqiptare gjatë një aktiviteti kulturor me një video të publikuar në platformën X. Ocasio-Cortez shihet duke vallëzuar krah fëmijëve të veshur me kostume popullore shqiptare. Ajo e thjesht dhe e buzëqeshur ndjek hapat e tyre ndërsa në sfond bël vitet flamun shqiptar dhe ai amerikan duke krijuar një pamje simbolike të bashkimit kulturor. Ky moment është pritur me shumë entuziazëm nga shqiptarët në SBA dhe më gjërë, të cilët e kanë cilësuar gjestin e kongresistes si një shenjë një respekti dhe vlerësimi për kulturën shqiptare. Për komunitetin shqiptar në diasporë, pjesëmarrja e një figure të tillë të rëndësishme politike përfaqëson një nderim të veçantë dhe një dëshmi të lidhjes së fortë që shqiptarët ruajnë me traditën e tyre. Në rrjetet sociale, shumë shqiptarë kanë falendëruar atë për përfshirje të veçantë, duke e përshkruar videon si një moment krenarie për diasporën. Përmes këngës, valleve dhe kostumeve tradicionale, fëmijët shqiptarë në New York dëshmuan se trashëgimia kulturore shqiptare vazhdon të jetojë gjallë edhe për brezat e ardhshëm. Ky aktivitet shënoi një tjetër rast ku kultura shqiptare u bë pjesë e jetës shoqërore amerikane duke forcuar urat e miqësisë mes dy vendeve.